Kongresi Socialistëve u mblodh këtë fillim dhjetorin në simbolikën e ditës kombëtare të rinisë. Si për t'i treguar publikut në Shqipëri, është parti politike që gjeneron terren dhe inovacionin, është shtëpia e brezave të rinj. Socialistët mblidhen në këtë kongres pasi kanë mbushur plot 10 vjet në qeverisjen e vendit, duke sjellë nëpërmjet forumit më të lartë partiak një manifestim sfidash dhe arritjesh. Nga reforma në drejtësi, ngjarjet e pahetuara të 21 janarit, reformat ligjore për antarësim në Bashkimin Evropian, infrastruktura, shëndetësia, arsimi, trashëgimia kulturore, financat publike, sot socialistët përballen me çfarë kanë bërë. Ndaj kongresin e shfaqen si një harmonizim të paneleve me antarë të vjetër e të rinj. Paneli këtij kongresi nis me drejtësinë, pasi tek drejtësia e ka zanafillën modernizimi i shtetit. Vetëm një shtet që garanton praktik standardet e drejtësisë për qytetarin mund përparoj e të modernizohet. Në vitin 2022 kemi vënë në funksion ato që quhet kadastra digjitale. Kemi ulur me 5 herë nga maksimumi i një mesatarje prej 103 ditëve në 2017-ën që ka qenë në 21 ditë në 2022-ën kohën e përpunimit të të dhënave në kadastrë. Shpërdorimi i detyres, i thjesht si i tillë, apo në formën e abuzimit me detyren, të korrupsionit në nivel kombëtar vendor, që është edhe si gabimi ynë në ushtrimin e pushtetit, i goditur gjërësisht, ligjërisht e me të drejtë, vetëm tani për shkak të kësaj reforme, është hetim, është fajsi, është ndëshkimi merituar, por akoma jo drejtësi. Vitin tjetër do të avancojmë në mënyrë domethënëse me reformën e rritjes së pagave, duke arritur që prej mesit të vitit 2024, prap duke arritur para kohe, objektivin e një pagë mesatare 900 euro në sektorin publik. Energjinë që siç e tha shumë mirë Eduard Çalsi, e gjetëm në 2013-ën në një grop të jashtëzakonshme ku të kishe drita në shtëpi ishte fat. Ku gjysma e Shqipërisë nuk paguante dhe gjysma tjetër paguante, ku humbjet në rrjet ishin 45% dhe ku nuk kuptonte askush se çdo të ndodhte me këtë sektor i jetik dhe të rëndësishëm. Mund t'ju informoj që deri më tani në këto 20 javë janë 323 punonjës policie të arrestuar apo të proceduar në kuadër të procesit të vetpastrimit policisë. Për ta konkretizuar 10 vjet në qeverisjen e vendit, socialistët i dedikuan një panel të veçantë qeverisjes vendore, ku vendosën drejtuesit e 4 poleve ekonomike, politike e administrative të Shqipërisë: Tiranën, Durrësin, Vlorën e Shkodrën. Kur bëm një skaner Tiranës në vitin 2015, 25% e ekonomisë Tiranës ishin këpuc, 25% ishin tekstil, këto punët e fasonerisë. Në skanerin që bëm për para zgjedhjeve, 25% ekonomisë Tiranës është sot turizmi dhe 25% punët nga teknologjia e informacionit. Në këtë kongres, socialistët konfirmojnë sekretariatin ekzekutiv të partisë, i cili është miratuar në asamblen e fillim shtatorit.